fazat e migracionit ose gjithë komunitetit shqiptar në Norvegji. Nuk ka në një farë mënyre domethënë të ardhësh në rrugë të tjera. Këta janë tre grupimet që përbëjnë komunitetin. Dhe unë mendoj që përgjithsisht domethënë këtu ka shqiptar të ardhur, si thua shqiptar nga jashtë trojeve shqiptare, nuk është se janë shqiptar të ardhur drejt për drejt nga Shqipëria. Por, si shta shpjegova, janë të ardhur që në kohën i Jugoslavisë, shqiptar nga Maqedonia, nga Kosova, dhe të tjerë që kanë qenë në emigracionet të tjera. Për të pasur një ndryshim të mirë, do të thënë, në ekonominë e tyre ndoshta. Por që nuk është se pjesa dërmuese e tyre janë të integruar, do të thënë, ose vinë nga background njerëz të arsimuar në mënyrë që të ta bëjnë domethënës faktorin e komunitetit shqiptar këtu. Kjo është penalizuese. Do të thënë mund të njihet si komunitet i ka rreth 30-35 mijë shqiptar, por nuk është faktor në kuptimin që si të thosh të dominohet nga njerëz që kanë background arsimi, profesione të forta dhe të jenë të integruar direkt, do të thënë nivelin e tyre të profesionit është vështirë, do të thënë. Nuk po them që ka paragjykime ose diskriminim, ndoshta dhe mund të ketë. Por që është e vështirë, sepse shumica e të ardhurve vinë, do të thënë, me profesione të mësuara gjatë të punuarit, jo se kanë qenë, do të thënë, një pjesë që kanë ardhur që në Fibiri këtu, ata të diasporës kryesisht, nga Kosova, në Maqedonia. Janë financiarisht mirë? Pa tjetër, sepse tu nivelli është i tillë që edhe punët e rëndomta, nëse mund t'i quaj, paguhen deri diku mirë. Patjetër, këtu në një familje në qoftë se dy persona janë të punësuar, përballohet jetesa mjaft mirë, pa shtrëngime. Dhe sepse është niveli i tillë, domethënë, niveli i tillë. Niveli ekonomik është i tillë, domethënë që punët janë relativisht të mirë paguara. Flasim në krahasim me vendet e tjera. Patjetër që ka kosto të larta, taksat janë shumë të larta, qerat e banesave janë shumë të larta, domethënë. Por, niveli të ardhura me shpenzime është në një balancë të tillë, domethënë që përballohet në qoftë se je dy persona të punësuar në familje. Mund të flasim pak për nivelin e të ardhurave shpenzime? E keni problem? Është personale të bëj ca pyetje për si janë? Absolutisht. Qiraja, për shembull, ju jeni në Ibanez me qira, besoj. Aktualisht jam në Ibanez me qira. Me qira, sa është? Qiraja aktualisht ju më paguaj, domethënë është rreth 18.500 korona norvegjeze, ose ekuivalenti 1.850 euro, në qofse do duhet armullakosim. Pa, do më në tëk 1.900 euro në muaj, le të themi. Ja dhe rreth, do më 1.800, 1.850. Për një shtëpi... Për një shtëpi rreth 85-90 metra katrorë. 90 metra katrorë. Në brezin e periferisë qytetit, jo brenda qytetit. Në periferi të qytetit, e kuptoj, sepse në qëse ti do ishe në... Brenda qytetit shumë shtrejtë. Qa që rashem qytet? Si ku do, në që në këto qëndrat? Në bi 2.000 euro, e sigur të në bi 2.000 euro. Je, me, si në këto, në shdoj qëndër, tani janë bërë në Tiranë, 5.000 euro, që rashem në qëndër, skape. Po, është normale. Po, periferia juaj është shumë largë, më kuptimin, për shumë, që duket nga dritarja juaj? Qëfar duket nga dritarja juaj, tani, po ta shikoj pak në të zonë, ku jeni? Kompleks banesesh, pjesë, si të është pylli, sepse ka, si të ka pem, ka shumë pem vërdal. E kalon do të celularin, se e me celular besoj. E kalon do të sa do shikoj e ndej? Një sekund? Do shikoj pak. Sigurisht. Një sekund. Nëse mund të duket? Duket, sa bukur. Kjo është... është, më falj, që shikoj unë atje? Është male a det aty? Jo, është një zonë malore për balë. Një pjesë e qytetit është e dukshme, domethënë nga këtu pjesa tjetër është më në të majtë. Kjo është pallat ky juaj. Sepse shikoj edhe balkonet e tjera. Është pallat. Pallat. Dhe ju paguani qiran aty. Të ardhurat tuaja ju janë të mjaftueshme për të përballuar qiran, në kuptimin qiran, ushqimin, shkollat apo shkollat janë publike? Patjetër. Shkollat janë publike, janë pa pagesë. Dhe është një program mbas orarit mësimor që këtu quhet aktivitet mbas shkollor ose AKS. Ajo është me pagesë, por që kuptohet pagesat e kopshteve të shkollave vërtet janë një faturë mujore që vjen nga komuna.
por që në fund të hynë në një skemë rimbursimi të taksave, do të thënë në një farë mënyre merë mbrapsh diçka, nuk e di sa përqind, se kam kalkuluar në njëherë, por men... taksat, për shumë, sa përqind e rogës tënde i ka në taksa? Të ardhurat bazë taksohen, aktualisht të taksohen 34% për të ardhurat bazë dhe 24% për të ardhurat mbi nivelin e fashës që quhet të ardhurat bazë. Ti taksohesh për të ardhurat bazë apo mbi bazën? Se tani un po të pyes për gjitha. Edhe për të ardhurat bazë, edhe për ardhurat mbi bazën, sepse paga ime varion, nëse mund ta them, nuk ka problem, do të thënë është rreth 52 deri në 55.000 korona në muaj, do të thënë që praktikisht deri në 50 quhen të ardhurat bazë, praktikisht taksohen 34% dhe pjesa mbi ose ato shtesat, pagesat shtes kur ka në punë, domethënë në ditë festash apo varet se si kalkulohen ato, domethënë ose kur ka orë shtesë ose kur ka të ardhura suplementare, po, ato taksohen 24%. Taksohesh më vete. Tani, me fjalë të tjera, sepse tani po bëjmë bisedë sikur jemi po të marrim pyetjes zyra e migracionit. Absolutisht. Të ardhurat e tua pra janë tek 5000 euro. Në muaj. Po thuajse. Prej të cilave ikën... Diçka më shumë, po... Diçka më shumë. Prej të cilave ikën taksat, ikin qiraja, ikën pas shkollori, ikin detyrime, besoj që janë ndaj fëmijës më special në familje. Duke krahasuar me Shqipërinë, ngelin më shumë aty, apo... Se ti dhe në Shqipëri ke pas një punë të mirë, ma do mendja që paguaj në kapet tjera. Ma ngelin më shumë aty, apo... Tani ngel më shumë, këtu ngel diçka, patjetër, edhe bashkëshortja ime për fat mirë këto kohët e fundit ka filluar një punë, pavarësisht se është me orar të pjesëm për arsye të djalit, kuptohet. Por që patjetër që ngel më shumë këtu. Kështu që për atë më shumë në Shqipëri është avantazhi sepse je në shtëpinë tënde, nuk ke qera, domethënë, por niveli të ardhura shpenzime në Shqipëri, me nivelin të ardhura shpenzime këtu, bën që këtu të ngelë më shumë. Në fakt, këtë jam duke kuptuar së fundi, që njërzit nuk ankohen thjesht se kanë pagat e ulta në Shqipëri, po ankohen sepse diferenca mes asaj që marrin dhe asaj që lënë është shumë madhe. Problemi kryesor këtu është që në rropën, dhe ndërkohë të ardhurat nuk janë të mëdha, krahasuar me atë që po harxhojmë. Po harxhojmë si europian, dhe po fitojmë si botë e tretë. Ky është problemi këtu.